kamar ruktu sepse intensifikimi i gjyleve të Baltës në drejtim kësaj godime dhe fëllisit e hedhura mbi uniformat tuaja, narkopolicia dhe me radhë, nuk duhet të ju shpërqendroj në asnjë moment nga misioni dhe qëllimi i kësaj trupe. Kam marrë këtu sepse ofensiva politike dhe mediatike për të krijuar tek njerëzit e këtij vendi perceptimin e pasigurisë dhe të kriminalitetit dal jashtë kontrollit meriton një kundërpërgjigje dhe si kundërpërgjigje shumë fishimin imediat të goditjeve ndaj krimit dhe ndaj çdo shkelësi të ligjit që nga të fortët e llojit të atyre që sollën përgjakje në mes të bllokut në Tiranë deri te kundravajtësit kriza ulëritëse e politikës që synon të helmoj gjakun dhe erësoj sytë e publikut është një mundësi që duhet shfrytëzuar për të dhënë gjithçka. Një shtys për të mbledhur të gjitha fuqit dhe energjit e brëndshme duke e ngjitur në një shkallë tjetër policinë e shtetit.